Përshtypjet e mia lidhur me klubet e debatit kanë qenë të mira prej momentit takimeve të para me edukatorët që janë para pati mbajnë këto takime brenda shkollës tonë. Mirë po kanë fillu që të pëllohen edhe më shumë duke parë interesimin e nxënësve që të marrin pjesë në të gjitha takimet e ardhshme që janë të para para nga edukatorët e klubit. Momentalisht klubi i debatit është i vetmi klub brenda shkollës tonë. Ka ecur mjaft mirë, është parë interesimi i nxënësve që është rritur aktivitet mbas aktiviteti. Edhe neve si shkolla ka vëdjesu që mbështetja e iniciativa të tilla rinore ndikon në një farë mënyrë në përfitimin qoftë nxënësve në aspektin e formimit shfaqësive të buta të tyre, mirë po dhe përfitimet të cilat mund t'i ketë shkolla. Klubet e debatit kanë qenë të mira prej momentit takimit të parë me edukatorët që kanë realizuar këto aktivitete brenda shkollës, adresimi i çështjeve në aktivitetet që ata i kanë ndërmarrë, ku si pikë kryesore ka qenë identifikimi i nevojave që ka shkolla qoftë në aspektin infrastrukturor apo edhe për nxënësit çka do që ka të bëj dhe adresimi këtyre çështjeve nga ana nxënësve deri në nivelin komunal. Atë ndakimin që e kemi pas bashkarisht me klubistët e debatëve në qëshurën së zgabaj të këti viti, kam pas që është orë një listë e rekomandimeve, ose për thëmë një listë e sfidave, ose nevojave, e cila është jashtëzakonisht e prafërt me listën në cilën e kemi nxjerrë përmes 5-6 dëgjimeve buxhetore që kemi pasur në përbashkësitë tona lokale. Do të thotë, është bërë punë jashtëzakonisht sepse sa kemi marrë të krahasuar me atë cilën e kemi marrë më prej trajnerit, do të thotë klubistët kanë bërë punë jashtëzakonisht të mirë. Si funksionim edhe si punë e klubistëve përmes juve është jashtëzakonisht e shkëlqyeshme dhe jam shumë i kënaqur për këtë bashkëpunim. Të mendoj është që sa më shumë qytetarë që ne përfshijim në qeverisë lokale, në vendimarrje, ne jemi më, po them kështu, më transparentë dhe jemi e kemi mundësi më të madhe që të vendosim drejt. Përfshirja e një kategorie të grupmoshave të cilat nuk kanë të drejtë vot, mirë po ty e pa se sa e rëndësishme është ti jesh pjesë e institucionit përmes mekanizmave që gatasi ka ofruar organizata tokë, mendoj që është shumë e qëllumë dhe mendoj që thjesht e ofron një pikëri kohë të madhe të ndihmosh e reje që njështë dhe tjetë edhe bashkë institucioneve dhe bashkë arsimit edhe tjetës publike dhe së dhe sferë tjetës në komunës të ugët. Kjo menoj që është një nërështyjet më të fuerta, dyta mbajtja këtë një të rive të angazhumë, për të mështu edhe ngritja e të lekët të ty një përmes formave të mendumit, dhe përmes formave që ju thjeshti i keni përshuta ata si ide, se si ata me fillu, për të mështu, këtë komunikim me institucionin e komunës, që me zyrën e kryetarit edhe me pa që dyrët e kësaj e këti institucionin janë tapën edhe me pa që nuk ka distancë komunikim të tu në thjesht jam një për tyrës me përqu si mesaj të sësë kryetarit e komunës që të organizaj nivellet tjilat ose formacionet tjilat të rive mënyrë që mi marë komunikimin direkt e ty një dhe mi majt ofër edhe me pa që institucionet cilat ne e udheshim janë në shërbim të tyrë. Nuk ka distancë komunikim thjesht dyrët janë hapën, është mundësia për mes organizatit juve është jashtëzakonisht e mirë edhe kësha nukar ju të gjithë kryetarët që më shfitzu në organizimin e trive të jave që i ka në përkomunit.